Të nderuar shikues të Euronews Albania, përshëndetje. Mirë se erdhët në Balkan Talks. Në emisionin e sotëm do të analizojmë realitetin politik dhe diplomatik në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Siç jeni plotësisht të informuar nga Euronews, nga edicionet informative, Parlamenti i Bullgarisë e me shumicë votash e hoqi veton pasi pranoi propozimin e minutës së fundit të dhënë nga autoritetet franceze, të cilat drejtojnë Bashkimin Evropian edhe për pak ditë. Por cili është realiteti politik në Republikën e Maqedonisë së Veriut? Un kam kënaqësinë që në lidhje direkte nga Shkupi të jetë zëvendës kryeministri i parë i Republikës së Maqedonisë së Veriut, njëri prej anëtarëve më të rëndësishëm të hierarkisë politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, zoti Artan Grubi. Zoti Grubi, ju falenderoj që gjetët kohë për të bashkëbiseduar. Faleminderit shumë, zoti Franco, edhe juve për ftesën dhe ju jam shumë mirënjohës për hapësirën mediatike. Zoti Grubi, e përmënda pak në hyrje faktin që Bullgaria e pranoi propozimin francez duke çliruar një element të rëndësishëm në negociatat që ju po zhvilloni me ta. Tani, në rast se do të bëja një pyetje direkte, cili është opinioni juaj për propozimin francez dhe për draftin që miratoi Parlamenti i Republikës së Bullgarisë? Ne jemi shumë mirë njohës ndaj angazhimit të prezidencës së Francës me Këshillin e Bashkimit Evropian dhe gjithë angazhimin edhe personal të prezidentit Macron në tejkalimin e kontestit bilateral midis Shkupit dhe Sofjes, i cili po pengon ecurinë jo vetëm të Maqedonisë së Veriut, por edhe të Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian dhe mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me çfarë do kishin filluar negociatat për aderim. Gjatë muajve të kaluar kishte diskutime intenzive pas mbajtjes së zgjedhjeve prezidenciale në Francë me presidencën franceze në mënyrë që të gjendet një propozim i kompromisit i pranueshëm për të dyja palët, edhe qeverinë në Maqedoninë e Veriut edhe qeverinë e Bullgarisë. Propozimi francez është për të përshëndetur dhe me ca modifikime të vogla do ishte i pranueshëm edhe për ne në Maqedoninë e Veriut, ndërsa ju i referuat edhe miratimit të këtij propozimi nga ana e Kuvendit të Republikës së Bullgarisë, por asnjëherë nuk duhet harruar që ky propozim u modifikua nga ana e deputetëve nëpërmjet të disa amendamentimeve dhe nuk është në formën e propozuar nga prezidenca franceze. Janë elemente shumë të vogla, por shumë të rëndësishme, të cilat ne do kishim patur dëshirë që të përfshihen në këtë propozim francez në mënyrë që të jetë i pranueshëm edhe për autoritetet politike dhe qytetarët në Maqedoninë. Pra, që ta kuptojnë më mirë, zoti Grubi, ata që na ndjekin, ka disa propozime apo disa nene në këtë marrëveshje të miratuar nga deputetët bullgar me të cilën autoritetet në Maqedoninë e Veriut nuk janë dakord. Që të jemi më të qartë, cilën do të evidentoni si dy apo tre elementet me të cilat ju ende nuk jeni dakord dhe kërkohen më shumë negociata me palën bullgare dhe presidencën franceze? E para që duhet të theksohet edhe është shumë e rëndësi që zyrtarisht në Shkup, në qeveri, nuk ka arritur asnjë propozim, as francez, as i Këshillit të Bashkimit Evropian dhe nuk është qyrtuar në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut, as edhe në kuvend. Një propozim i është dërguar palës bullgare e cila ka modifikuar gjatë miratimit në kuvend, fillimisht në Komisionin për Politikë të Jashtme të kuvendit, më pastaj edhe në seancën plenare të kuvendit bullgar. Për ne është jetike, në veçanti për bashkëtetarët tanë Maqedonas, që gjuha Maqedonas e mos të kontestohet nga ana e palës bullgare dhe në veçanti mos të kontestohet nga Këshilli i Bashkimit Evropian në kornizën negociuese dhe të zhvillohen negociatat edhe në gjuhën maqedonase duke e njohur si gjuhë zyrtare të këtij vendi. E para, e dyta është që protokoli bilateral për zbatimin e marrëveshjes së fëqinjësisë së mirë, të cilën e kemi nënshkruar me 1 gusht të vitit 2017, të lihet anash nga korniza negociuese me Bashkimin Evropian për arsye se ne negociata duhet të zhvillojmë me standardet e Bashkimit Evropian dhe jo të zhvillojmë negociata me palën bullgare për të aderuar në Bashkimin Evropian.
Protokolli duhet të jetë mas matëse për zbatimin e marveshës së fëqinsis mirë me Bulgarin dhe të lijet anash prej koordinizës negociuese. Dhe e treta çështje që është jashtëzakonisht e rëndësishme gjithashtu është bajtja e mbledhjes së parë ndërqeveritare, që është fillimi i negociatave me Bashkimin Evropian para ndryshimeve kushtetuese. E dini si që është në Shqipëri, si që është dhe në vendet tjera, procesi ndryshimit të kushtetutës merë së paku 6 muaj procedurë dhe nuk është e mundur që të hape dhe të mbyllet ndryshimi i kushtetutës për të përfshirë komunitetin bulgar, kroat, malazez dhe të tjerë në preambullën e kushtetutës të përfundojnë në një afat kaq të shpejt. Fundja, Bulgaria, autoritetet bulgare kanë 130 mundësi gjatë procesit të negociatave për të blokuar ecurinë e Maqedonisë së Veriut në drejtim të integrimit në Bashkimin Evropian, dhe këtë mund ta bëjnë në çdo hap, në çdo hap. Absolutisht, sepse janë vetë vendantar i Bashkimit Evropian. Megjithatë, zoti Grubi, këto vërejtje që ju i nënvizuat si shumë të rëndësishme mbi të gjitha për popullin e Maqedonisë së Veriut, pra për komunitetin Maqedonas, ju i shihni si pengesa të pakapërcyeshme në negociatat që pritet të fillojnë mes jush dhe Bulgarisë, qoftë edhe me mbikëqyrjen e Bashkimit Evropian, të presidencës çeke apo edhe të strukturave të Bruxellit? Po, sepse krijon një ndjesi shumë të pakëndshme tek bashkëtetarët tanë Maqedonas. E keni parasysh që ky vend kaloi në për vështirësi që t'i japim një kontekst, do të thotë, gjithë situatës. Në vitin 2001 lufta përfundoi me marrëveshjen e Ohrit, marrëveshja e Ohrit filloi të zbatohet, si rezultati marrëveshjes pasore të Ohrit që përfundoi luftën, ne përfituam statusin vend kandidat në vitin 2005, do të thotë tashmë sa po bën 17 vite jemi vend me status vend kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, ndërsa rekomandimin e parë për fillim të negociatave kemi fituar qysh në vitin 2007 këndej, dhe kemi tashmë mbi 13-14 rekomandime për fillim të negociatave me Bashkimin Evropian dhe jemi në pritje. Për të arritur deri te ky status i tanishëm, ne ndryshuam edhe kushtetutën, arritëm marrëveshjen e Prespës me Greqinë, e ndryshuam edhe emrin e shtetit dhe bëm kompromise të jashtëzakonta të cilat nuk i ka bërë asnjë shtet i Bashkimit Evropian më përpara. Dhe tashmë, kur të shohësh të gjitha këto të rrumbullaksuara, të gjithë këtë punë që e ka bërë elita politike në Maqedoninë e Veriut bashkë me qytetarët, po i shtohet edhe një kusht tjetër me një mendësi të shekullit 19 për të zgjidhur konteste të shekullit 21. Në shekullin 19 janë krijuar shtetet kombe, do thotë, dhe nuk mundet që ti bindish Maqedonasit këtu që me perceptimin e kolegëve bulgar që deri në 45-ën ata kanë folur gjuhën maqedonase apo deri në vitin 1945 kanë qenë bulgar. Këto tendenca të shekullit 19 kanë përfunduar dhe jemi në një botë shumë moderne ku komunikimi është shumë agresiv dhe shumë i shpejt dhe nuk bëhet dot asimilimi në forma të tilla agresive të një komuniteti nga një komunitet tjetër, siç nuk mund të asimilohen as shqiptarët apo as kush do të qoftë tjetër në ditët e sotme. Unë do i kisha këshilluar kolegët bulgarë që të ndryshojnë taktikën dhe të parafrojnë kulturën bulgare me ata kulturë maqedonase, popujt e Bulgarisë me popujt e Republikës e Maqedonisë e Veriut, dhe në këtë mënyrë të parafrojnë shtete dhe të njohin njëri tjetrin shumë më tepër, se sa me tendenca për mos njohje të gjuhës, për mos njohje të etnisë. Do të thotë, është shumë sensitive, është shumë e ndihshme, është shumë i ndihshëm ky konflikt bilateral, kjo çështje bilaterale midis Shkupit dhe Sofjes, sepse prek identitetin, kulturën, historinë dhe gjuhën dhe janë të pakapërdhishme, do të thotë nuk mund të kapërcehen. Absolutisht, janë të padiskutueshme për secilën pal. Ndërkohë zoti Grubi, për sa i përket palës shqiptare, ju që jeni në qeveri si Bashkim Demokratik për Integrim, por jo vetëm, por edhe opozita në planin makro, ata kanë qenë gjithmonë dashamirës dhe gjithmonë një faktor konstruktiv për gjetjen e një zgjidhje mes të dyja palëve, mes maqedonasve dhe bullgarëve. Ju e
shihni rolin dhe peshën qoftuajën specifike si figura më e lartë në hierarkinë administrative të Maqedonisë së Veriut, por edhe Bashkimin Demokratik për Integrim të drejtuar nga Zoti Ali Ahmeti si faktor kyç për të kapërcyer edhe këtë raund vështirësish që Maqedonia e Veriut të çelë negociatat me Bashkimin Evropian? Fati i mirë apo i keq i këtij vendi do thotë është ndërlidhur me rolin e rëndësishëm të Bashkimit Demokratik për Integrim, Zotit Ahmeti dhe të përfaqësuesve të tij në ekzekutiv dhe në legjislativ gjatë gjithë kësaj periudhe, duke qenë elementi kyç i zhvillimeve politike, që nga marrveshja e Ohrit, marrveshja e Prespës dhe tashmë marrveshja me Bullgarinë, ne kemi qenë protagonist në gjitha këto arritje të shtetit dhe arritje të kompromiseve të vështira, por të rëndësishme, të cilat rezultuan me një shtet ku shqiptarët janë të barabart, me flamur, me gjuhë, me universitete, me përfaqësim drejt dhe adekuat në të gjitha institucionet e shtetit, dhe rezultoi edhe me antarësimin tonë në NATO. Tashmë ka mbetur edhe rrumbullaksimi i ecurisë tonë në Bashkimin Evropian, ku ne kemi rol shumë të rëndësishëm, do të thotë pozita ime si pozita më e lartë e shqiptarëve në ekzekutiv, por edhe pozita e Bujar Osmani si ministri i punëve të jashtme, i cili është krye negociator në kontestin me Sofjen Fqinje dhe po bën një punë të jashtëzakonshme në këtë problematikë dhe ka sjell, do të them, çështjen para një zgjidhje të mundshme. Ju thash që kontestuese janë tre çështje nga të cilat njëra besoj që është ezauruar tashmë, puna e gjuhës maqedonase, dhe ka mbetur çështja e protokollit dhe mbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare, dhe kjo është merit e tij, e guximit të tij, si dhe mbështetjes të cilën japim të gjithë ne, duke përfshirë Zotin Ahmeti, unë dhe kolegët tjerë, po pa përjashtuar këtu edhe kryeministrin dhe autoritete tjera qeveritare nga ana e Lidhjes Socialdemokrate. Ne jemi i starë të mbajtjes së gjallë të komunikimit midis Shkupit dhe Sofjes, dhe këtë punë si BDI e kemi bërë edhe në qofë se ju kujtohet me Greqinë, kur Zoti Ahmeti realizon të vizita në Athinë, edhe pse aso kohë e vëmëro dhe pëmneja në qeverisje kishtë ndërprer gjithë komunikimin me Athinë në zyrtare, ndërsa ne si autoritete të BDI-së dhe të shtetit zhvillonim dialog intenziv me Greqinë në mënyrë që të mos bëjmë shkëputje të lidhjeve, dhe këtë po bëjmë edhe tash me Bullgarinë. Bujari është në kontakt të vazhdueshëm me autoritetet bullgare, po ashtu jemi dhe ne të gjithë të tjerët, sepse jemi shumë afër zgjidhjes dhe nuk do të lejojmë që të rikthehemi në vitin 2008 pas derës së mbyllur në Bukuresht për të antarësuar në NATO dhe transformimit të shoqërisë së Maqedonisë së Veriut nga një shoqëri e cila ishte pro-demokratike, pro-integrimit në NATO në Bashkimin Evropian, në një shoqëri e cila u klasifikua nga Bashkimi Evropian si shoqëri si shteti kapur, duke kontroluar shoqërinë civile, duke kontroluar media, duke kontroluar gjyqësorin dhe prokurorin, duke kontroluar çdo segment të shoqërisë dhe duke krijuar një demokratur të stileve, le të themi, ruse apo të shteteve Zoti Grubi, tjera. Ndjes që ju ndërpres, ajo që më ka bërë përshtypje mua, dhe kur flas për vete edhe për një pjesë të konsiderueshme të atyre që e ndjekin jetën politike në Maqedoninë e Veriut dhe në rajon, është fakti që ditët e fundit janë shtuar ndjeshëm dhe madje agresive sulmet ndaj ministrit të jashtëm Zotit Bujar Osmani, por edhe ndaj figurave të tjera shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut, qoftë nga opozita VMRO-DPMNE, por ndoshta edhe nga segmente të caktuara nga partneri juaj i Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë. Në perceptimin tuaj, si do t'i etiketonit këto sulme, qoftë personale, qoftë ndaj forcës që ju përfaqësoni? Jam për të ardhur keq, sinqerisht ju them, për arsye se ka çarshe të caktuara të cilat nuk e perceptojnë dot barazinë e arritur në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ku një shqiptar si Bujari mund ta përfaqëson diplomacinë e shtetit dhe të jetë figura zëri i këtij shteti për gjithë botën e mbarë, dhe këtë po e bën me mjeshtri të madhe, me sukses të madhe, të gjithë ata diplomatë të karrierës, do thotë po e vlerësojnë në mënyrën më të mirë të mundshme.
Por jashtë kjo ju pengon elementeve të caktuara në shtet, në veçanti të opozitës Maqedonase VMRO-DPMNE, por edhe të disa partnerve më të vegjël të koalicionit në kuadër të shumicës parlamentare. Nuk ka hapësirë për asnjë dilemë, për arsye se ne që kemi vuajtur për gju, për flamur, për universitet dhe për të gjitha të drejtat etnike, dim se çka do të thotë dikujt t'ia mohosh gjuhën, t'ia mohosh kulturën, t'ia mohosh identitetin, t'ia mohosh historinë apo t'ia mohosh ekzistencën. Dhe ne jemi të prirur, do të thotë që të luftojmë edhe për të drejtat e të tjerit, tjetrit. Për atë arsye, Bujari apo Artani apo edhe Aliu nuk mund të marrin ndonjë vendim i cili është i dëmshëm për shtetin e Maqedonisë së Veriut, për arsye të thjeshtë sepse ai vendim gjithsesi se duhet miratohet edhe nga qeveria, edhe nga kuvendi, ku të gjithë do kenë kontributin e vet në hartimin e asaj përgjigje ndaj propozimit francez apo iniciativës për mbylljet e kontestit. Zoti Grubi, ju arsihni në këtë qasje të këtyre grupeve dhe forcave politike edhe element të diskriminimit etnik, thjesht dhe vetëm për faktin që zoti Bujar Osmani është shqiptar? Pas një dyshim, por kjo mendësi e vjetër do të thotë nuk i takon ditës e sotme, sepse rrethanat janë krejtësisht ndryshe. Unë në qeveri flas shqip, unë kur drejtoj seancat e qeverisë, i drejtoj edhe në gjuhën shqipe, do të thotë Tala Xhaferi drejton kuvendin në gjuhën shqipe. Gjithë ne flasim shqip, shkruajmë shqip, flamurin e kemi, gjitha drejtat i kemi, dhe tashmë kjo mendësi të ka tendencë që të thellon dasin midis dy komuniteteve, që është pika më neuralgjike e ekzistencës së shtetit të Maqedonisë së Veriut, dhe në këtë mënyrë të dëmton kohezionin shoqëror, në mënyrë që dëmton më pastaj edhe ecurinë e bisedimeve me Bullgarinë. Kërkon diskreditim në baza etnike, në mënyrë që dështon procesi integruesi Maqedonisë në Bashkimin Evropian, dhe pastaj të thellohet kriza duke krijuar një krizë edhe më të rëndë politike që do shpjente në zgjedhjet parakoshme parlamentare. Do të bëhet qëllimshëm të preket pika më neuralgjike e këtij shteti, e cila është marrëdhënia midis shqiptarëve dhe maqedonasve, bashkëtesa, kohezioni shoqëror, dhe bëhet me tendencën e vetme që shkaktohet krize thellë midis dy komuniteteve dhe të dëmtohet ecuria eurointegruese e këtij vendi. Po, zoti Grubi, ju e përmendët pikërisht në këtë përgjigjen e fundit faktin që shumica VMRO-DPMNE i bën të gjitha këto veprime politike me dëshirën për të provokuar zgjedhje të parakoshme. Ndërkohë që ju si BDI, qoftë zoti Ahmeti, qoftë ju, jeni shprehur qartë dhe prerë. Zgjedhjet parlamentare do të zhvillohen në vitin 2024, atëherë kur të përfundojë mandati i këtij parlamenti. Ndërkohë që ju jeni të bindur që pas fitores në zgjedhjet lokale të VMRO-DPMNE, nuk ka një argument që kjo forcë politike të shtyë agendën për zgjedhjet të parakoshme parlamentare? Vlerësoj që ndoshta fitoria e VMRO-s në zgjedhjet lokale është gjë e mirë, për arsye se njerëzit shohin se çfarë do të thotë të qeveriset nga opozita dhe mund të vlerësojnë dhe të bëjnë dallimin shumë drejt, shumë saktë se si qeveriset në nivel lokal dhe se si qeveriset në nivel qendror, dhe kjo na ka ndihmuar për arsye se e shohin dështimin në të gjitha komunat ku të cilat drejtohen nga VMRO-DPMNE-ja. Le mos themi, qyteti i Shkupit do thotë i ka bllokuar të gjitha projektet e mundshme të cilat bëhen për zhvillimin e qytetit të Shkupit, dhe këtë po e komentojnë qytetarët çdo ditë, dhe kjo shkon për shtati për shumicën parlamentare dhe qeverinë, për arsye se thjesht qytetarët të shohin dallimin. Ne jemi përcaktuar që këtë mandat ta përfundojmë deri në fund, do thotë deri në vitin 2024, për arsye se kemi shumë projekte për të realizuar, në veçanti jam shumë i lumtur, do të thotë që dje në mbledhjen e qeverisë përcaktuam ekipet negociuese, ekipin për zbatimin e projektit dhe ekipin për shpronësim, për ndërtimin e korridorit 8 dhe për djenin e qytetarve në Republikën e Shqipërisë. Korridorit 8 nënkupton lidhje me autostratë të plot, me nga tre korsi në të dy anët, nga Shkupi deri në kufirin me Shqipërinë, deri në Qafthan, do të thotë Shkup, Tetov, Tetov, Gostivar, Gostivar, Kërçov, Kërçov, Struk dhe Struk, Qafthan,
komplet autostradë në të dy anët, me që rast të Tirana do bëhet 2 ore gjysëm nga Shkupi, po ashtu dhe Durrësi, 3 orë do jetë Vlora, dhe kjo do ndikmon ekonominë e vendit, do ndikmon shkëmbimin, do ndikmon turizmin, do ndikmon do të tëtë vlazrimin tonë edhe më të madhë dhe lidhjen shpirtërore midis shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut. Njëkohësisht do të ditën e hënë parlamenti e kaloi edhe ligjin për kredin, për kuamarjen nga Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, për ndërtimin e autostradës midis Shkupit dhe Kosovës, do të thotë nga Shkupi deri në Blac, në vendkalimin kufitar me Kosovën. Me ç'rast ne do të thotë deri në përfundim të mandatit do i kemi të shtrirë rrugët të lidhura nga Prishtina deri në Shkup me autostradë, nga Shkupi deri në Tiranë me autostradë. Dhe këto projekte mund të ndërpriten vetëm nëpërmjet të mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare, të cilat janë absolutisht të papranueshme për ne, për arsye të këtyre projekteve jetike, por edhe për pjesën e parë të debatit të cilit e kishim bashkë ne për integrimin në Bashkimin Evropian. Zoti Grubi, kisha kohë që doja t'ja u bëja këtë pyetje që dua t'ja u parashtroj tani. Duket qartë raportet mjaft të mira që ju keni si partner koalicioni me Lidhjen Social-Demokrate të Maqedonisë. Por në rast të zhvillimit të zgjedhjeve politike, të parakoshme apo të koshme, VMRO, DPMNE del fituese në bllokun Maqedonas dhe ju rikonfirmoheni si forca drejtuese në bllokun politik shqiptar, ju do të bëni bashkim forcash për krijimin e një qeverie të re sipas formulës së deri tanishme dy fituesit bashkëpunojnë, apo kjo është thjesht një interpretim i momentit dhe koha mund ta nxjerrë jashtë loje? Sondazhet, që gjitha sondazhet, jo vetëm tona të mbrendshme, por edhe ato të organizatave si IRI Amerikan, NDI Amerikan dhe organizatave tjera në vend, flasin që BDI-ja është forca e pakontestueshme tek shqiptarët e Maqedonisë së Veriut dhe është në rritje gjithmonë. Për arsye se reformon vetëm, për arsye se ka një ekip të shkëlqyer në qeverisje, në legislativ, dhe këtë e shohin qytetarët. Do të thotë sipas sondazheve, të gjitha partitë politike shqiptare, duke përfshirë Alternativën, Aleancën, PDSH-n, Besën dhe të tjerat, ti grumbullosh të gjitha bashkë, nuk marrin dot vota sa Bashkimi Demokratik për Integrim. Dhe është fitoria e BDI-s ose rejtingu i BDI-s tek shqiptarët është i pakontestueshëm. Kur do qofshin ato zgjedhje parlamentare, qofshin ato të rregullta, të parakoshme, pa marrë parasysh, Bashkimi Demokratik për Integrim do del fituesi absolut tek shqiptarët dhe sistemi politik në Maqedoninë e Veriut e një rregullimi kushtetues shumicën e dyfisht në kuvend. Për ligjet të rëndësisë të veçantë që kanë bëjnë me kulturën, me arsimin, me gjuhën, me simbolet, me qindra ligje të tjera, votohen me shumicë të dyfish në kuvendin e Maqedonisë së Veriut. Ajo shumicë quhet shumicë ashtu quajtur e Badinterit, për arsye se ishte formulë propozuar nga zoti Robert Badinter, eksperti kushtetues francez gjatë vitit 2001 në marrëveshjen e Okrit. Shumica e dyfish nënkupton dy herë votim për këto ligje. Njëherë voton shumica e deputetëve në kuvend, herën e dytë për të konfirmuar ligjin duhet votojnë shumica e deputetëve të cilët nuk janë Maqedonas në vend, do të thotë duhet ta ketë partneri qeverisës, duhet ta ketë shumicën absolute të shqiptarëve, pjesë e koalicionit në mënyrë që të mund të funksionon kuvendi dhe të miraton gjitha këto ligje. Prandaj, as VMRO dhe PMNE, as LSDM nuk mund t'ja lejon vetit luksin që të le fituesin e shqiptarve jashta konstelacionit qeverisës në qeverin e ashme për arsye të stabilitetit, funksionalitetit dhe funksionimit do thot vetë në kuvendin e Republikës e Maqedonisë së Veriut. Kështu që kjo propagandë nga ana e VMRO dhe PMNS nuk ju ndikmon dot, po thjesht e bëjnë për rritjen e votave të tyre dhe këtë e kanë sprovuar. Nikola Gruevski ju kujtohet kur kërkon të 61 deputet që mos të varet nga Alia Meti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. A i mori 63 deputet, po ishte i detyruar që të bën koalicion sërish me Zotin Akmeti dhe Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse nuk i funksionon dot qeveria pa shumicën e dyfisht në kuvend të cilën e mban gjithmonë Alia Akmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim. Është e qartë që për stabilitet, për kohezion të kësaj shoqërie,
qeveria duhet të formohet nga dy fituesit, në blokun Macedonas dhe në blokun Shqiptar, dhe presim që edhe partnerët në fakt oponentët tanë në opozitën Shqiptare të mbajnë zotimin e tyre që gjithmonë partia e cila ka legitimitetin e shqiptarëve në vota, ti përfaqëson ato edhe në qeveri dhe në kuvent. Po, zoti Grubi, duke qenë se jemi në minutat e fundit të këtij emisioni, unë doja të ngrija dhe një element tjetër të rëndësishëm, samitin e Ohrit. Ajo që ka bëri përshtypje është entuziazmi i zotit Kovacevski, i zotit Rama dhe i zotit Vučić, të cilët janë shumë entuziast për nxitjen e mëtejshme të Ballkanit të hapur si filozofi dhe si dimension ekonomik, por këtë radhë pati dhe mbështetje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga zoti Escobar dhe nga ambasadori Chris Hill. Nga ana tjetër, ju si ndiheni, duke patur parasysh edhe lidhjet shumë specifike që ju keni dhe të ngushta që ju keni me Kosovën, duke qenë se ndonse atje po rriten zërat për hyrje në Ballkanin e hapur, elita politike dominante në Kosovë është kundër, e refuzon hyrjen e Kosovës në këtë iniciativë. Samiti i Ohrit i Ballkanit të hapur ishte jashtëzakonisht i suksesshëm për arsye edhe të pjesëmarrjes së Dritanit nga Malizi dhe gjithashtu edhe Bosnës dhe Hercegovinës në punimet e samitit të Ballkanit të hapur, si dhe marrëveshjeve të cilat u nënshkruan në mënyrë trilaterale midis Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe të Serbisë. Unë shpesh e kam thënë dhe e ndjej pak ndoshta si përgjegjësi. Unë jam një me preardhje kosovare, por i lindur dhe i rritur në Shkup bashkë me gjithë familjen time dhe ndjej emocion të veçantë ndaj Kosovës. Një gjë dua ta them, edhe ti siguroj bashkombasit e mi, do thot shqiptarët nga Kosova, që asnjë e keqe Kosovës nuk i vije nga Ali Ahmeti, nga Bashkimi Demokratik për Integrim dhe nga shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, si dhe asnjë e keqe e Kosovës nuk mund t'i vije nga Edi Rama, nga shqiptarët e Shqipërisë apo qoftë, cili do të qoftë autoritet i Republikës së Shqipërisë. Kosova, në çfarë do të qoftë nisme rajonale, tashmë është vetë e katërta. Ka Edin, më ka mua apo Aliu në këto konferenca, e ka Dritanin dhe e ka vetveten. Nga 6 shtetet të Ballkanit perëndimor, 4 do të thotë kanë me dominancë elemente shqiptare dhe vendimarrje shqiptare dhe nuk e lënë dot Kosovën të heq keq, të jetë diskriminuar ose të mos jetë barabart në çfarë do të qoftë nisme rajonale. Qoftë ajo procesi i Ballkanit, qoftë ajo procesi i Berlinit, qoftë CEFTA, qoftë Ballkani i hapur ose çfarë do të qoftë nisme tjetër në Ballkanin e hapur. Asgjë nuk është e detyrueshme. Mund të marrësh pjesë vëzhguese siç merr pjesë edhe Dritani, mund vendosesh që marrëveshje trilaterale ti nënshkruash bilateralisht. Kosova, ato marrëveshje për çarkullim të lirë të njerëzve, të mallrave, për ndihmës të njëri tjetrit, mund të nënshkruan bilateralisht midis Prishtinës dhe Shkupit, midis Prishtinës dhe Tiranës dhe të bën një Ballkan të hapur të vetën, edhe me Shqipërinë, edhe me Kosovën. Ndërsa sa i përket kontestit me Serbinë. Sakt. Ne jemi të qëndrimit të njëjtë siç e ka dhe Albini, siç e ka dhe Memli, siç e ka dhe Lumiri, siç e ka dhe Ramushi. Kontesti midis Prishtinës dhe Beogradit mbyllet vetëm me njohje reciproke të Serbisë ndaj Kosovës dhe të Kosovës ndaj Serbisë. Kjo është zgjidhja e vetme, përfundimtare dhe e pranueshme për ne si shqiptarët Maqedonisë së Veriut, për Ali Ahmetin, për Artan Grubin, për Edi Rama dhe për të gjithë të tjerët, dhe këtu nuk duhet ketë asnjë dilemë. Ballkani i hapur nuk është zëvendësim për asnjë nismë tjetër rajonale, është thjesht një pasurim, një plotësim begatim i çdo iniciative për të ndihmuar çarkullimin e lirë të njerëzve dhe të marrave në vendin tonë. Prandaj Kosova nuk është vetë. Nuk do të lejojmë që në asnjë mënyrë të ndjehet e pabarabartë në çfarë do të qoftë nisme rajonale dhe për këtë ju jap fjalën për arsye se edhe Ali Ahmeti edhe unë më shumë kemi bërë për Kosovën sa kemi bërë për vendin tonë këtu. Zoti Grubi, nuk mund të ishit më i qartë se kaq. Ju falenderoj sinqerisht për kohën dhe për opinionet e tua të drejtë për drejta në Euronews Albania. Unë ju jam shumë mirënjohës dhe ju falenderoj sinqerisht.
Shumë ju falemderoj juve dhe shikuesi dhe vërtet ju përgëzoj për kujdesin që tregoni për shqiptarët në Kosovë dhe shqiptarët në Maqedoninë e Veriut dhe përcjelljen e aktualiteteve politike në këto dy vende për shikuesit e Shqipërisë dhe mbarajonin. Ju falemderoj shumë, jam shumë linjoz. Ju falenderoj. Të nderuar shikues të Euronews Albania, ky ishte Balkan Talks për ditën e sotme. Deri në takimin ton të radhës nga unë Franco Egro, faleminderit për vëmendjen me cilën na ndoqët. Dhe miru takofshim.